ish ministri i transporteve Lulzim Basha mori mbrëmë papritur njoftimin për të paraqitur në prokurori në datë 27 nëntor, si i pandehur për ta shtuquajtur në çështje të rrugës Durrës-Kukës, ku vetin Arama i shprehur dy ditë më parë se hetimet janë bllokuar pasi gjykata e Tiranës kishte vendosur të shfuqizonte vendimin për zgjatjet e hetimeve. Tashmë kjo çështje, përfolur deri tani si çështje korruptive politike, po shndrohet më shumë në një test profesional për vetë kryeprokuroren, e cila përtej dyshimeve për përdorje politike duket se ka mungesë të theksuar profesionalizmi. Çdo jurist e ka të vështirë të shpjegojë këtë kontrast. Gjykata e Tiranës para pak ditësh ka vendosur të shfuqizojë vendimin tonë për zgjatjen e afatit e hetimeve. Aktualisht, për shkak të dispozitave të ligjit, ne nuk mund të bëjmë hetime, nuk mund të bëjmë veprime hetimore, sepse vendimi i gjykatës, i cili ndalon zhvillimin e mbështetshëm të hetimeve, edhe kur ankimohet, është një vendim që i ekzekuton efektet e tij. Domethënë nuk pezullohet për shkak të ankimit që ne kemi paraqitur. Kështu që ne jemi të detyruar të mos bëjmë tani asnjë veprim hetimor nga ato që parashikon ligji. Por ndryshe nga sa deklaroi vetëm pak ditë më parë, Arama i rifilloi hetimet. Deklarime që e kanë bërë akoma më të lehtë punën e avokatit të zotit Basha, Azef Nikaj, i cili tha se në thelb këto veprime tregojnë abuzimin me pushtetin ligjor nga ana e prokurorisë së përgjithshme, si dhe shkelje të dispozitave të kushtetutës së Shqipërisë. Ky akt i kryeprokurores nuk bën gjë tjetër veçse i heq përfundimisht mundësi reale drejtësisë të vërtetojë nëse ish ministri i transporteve Lulzim Basha është me të vërtetë i fajshëm apo jo. Për më tepër, shton edhe një tjetër dilemë. Arama është e përdorur politikisht apo është e paaft? Shpresojmë të jetë vetëm njëra nga këto, pasi po të ishin të dyja, Shqipëria do të jetë vendi ideal për të korruptuarit e vërtet. Për t'u rikthyer sërish çështjes, ndoshta në të ardhmen, Arama mund të marrë si të pandehur të gjithë Këshillin e Ministrave, që firmosi kolegjalisht për rrugën Durrës-Kukës.